Božik go praznuame ne Krishtlindjen më shumë se si ditë që e shënon lindjen e Krishtit, e festojmë si ditë kur Krishti në mënyrë të fshehtë u lind në shpirtrat dhe zemrat tona. Kënaqësia është e veçantë, sepse po ju drejtohem në vitin kur bashkëqytetarja jonë Nën Tereza u shpall shenjtore nga Kisha Katolike.